Pas shumë vitesh, Bashkia e Lezhës ka zeruar borxhin i cili ishte kthyer në shqetësim për këtë njësi vendore. Konfirmimi ka ardhur nga kryebashkiaku Pierin Dreu gjatë një konsultimi publik për projekt buxhetin afatmeson 2025-2027. Në fjalën e tij para të pranishmëve, Dreu tha se performanca pozitive e bashkisë ka ardhur nga mirë menaxhimi të ardhurave, ndërsa përmendi disa investime mjaft të rëndësishme që pritet të nisin brenda pak ditësh në territorin e bashkisë Lezhë. Historia e menaxhimit të kësaj bashkie, prej 4.6 miliard borxhi, ka ardhur në zero borxhi. Ka qenë një përpjekje e jashtëzakonshme të ndatë nisimin e lekëve nga ana jonë si bashki. Gjithë stafi, gjithë drejtorit, sot të kemi po punë që shtirojmë një herë mirë bashkin nga borxhet. Kjo është një deravide më të mëdha që bashkia Lezhë ka borë dhe që i servirë gjithë opinionet publike. Pas përfundimit të projektit të kanalizimeve në Lezhë dhe Shëngjin, do të ndërhyet në sistemimin e rrugëve dhe lulishteve, thot Ndreu. Sistemi kanaleve tureve të zeza dhe bata, ajo që është investimi më i rëndësishëm në i herë për këtë qytet, fillon tani. Paralel me këtë, fillon ujësirësi i lagjes në Dresë. Paralel me këtë, fillon ujësirësi i Koze e Kërgarit. Paralel me këtë, fillon shtimi kapaciteteve trafisht të ujit në Shëngjin, ndërsa jemi negociata për të riparu komplet dhe rrëve shpërdares dhe besoj se dhe mbyllim dhe. Kudo që ka në rrën rrugë, kudo ne do hymë nga aja të zhëja rrugëve, komplet. Pra Lezhë do ketë komplet një sistem të ri rrugëve mërna vitit tjetër. Mërna mesit vitit tjetër, besoj ne kena kry po. Komplet dhe do bëhet gjithë sinjalistika horizontale, vertikale, do fillojmë një projekt për të gjithë lulishtet që do rikualifikojmë të gjithë Lezhën me një mënyrë tre. Gjatë këti konsultimi publik, qytetarë dhe kryetarë fshatrash në Lezhë gritën njësër problematikash në zonat ku jetojnë, duke kërkuar që të jepet zgjidhje.